Mirëmëngjes, një shpirtra në evolucion. Sot jam këtu duke pirë kafejnë e mëngjesit, akoma te krevati, po, sepse shpirti im, trupi im kërkonte të qëndronte, të çlodhej, të lidhe me veten e tij, duke lexuar si gjithmonë pranë në komodinën time është agenda magjike, udhëzues i zhvillimit personal. Dhe gjithmonë nuk ngrihem nga krevati pa bërë këto ushtrime. Po ja u prezantoj që mund të provoni dhe ju të filloni ditët me këto ushtrime. Mos më besoni mua, besoni tek vetja juaj, por filloni të bëni diçka ndryshe nga ato që keni bërë deri tani. Dhe të shikoni që jeta juaj do ndryshoj. Nuk jam kjo që jam sot. Në kohë më parë nuk do mundesha të qëndronja në krevat, pa u ngritur dhe të fillonja të bënja punë të shtëpisë për ditë. Fshesën, leckën, të gjitha, të gatuaj, të vrapoj që në mëngjes. Dhe nuk dinja të ulesha të pinja një kafe dhe ta shijoja. Tani jam diçka tjetër dhe ky njeriu tjetër më pëlqen. E shikoni, gjithmonë me kafen e mëngjesit kam edhe agjendën magjike. Kur diçka që pret nga të tjerët ja jep vetes tënde, atëherë do shikosh që gjithçka do shkoj mirë. Ku do të ndihmoj agjenda magjike? Mirë se erdhe në këtë udhëzues të mrekullueshëm, që sot e tuti gjithçka do jetë ndryshe në jetën tënde. Një rrugë e bukur do të përshkojmë së bashku me ushtrime, informacione personale e jo vetëm, me qëllim të përbashkët hap pas hapit për zhvillim personal. Le të fillojmë me ushtrimet e përditshme. Udhëzues për ta sjellë në jetën tënde vetdijen, lumturinë, bollekun dhe çfarë ti dëshiron. Dhe jo thjesht kam zgjedhur këtë fotografi për këtë libër. Një person që mund të lullëzoj gjithmonë mendja jonë në qoftë se ne e vaditim atë me ushtrime dhe me gjëra që ne na pëlqejnë, si kush për veten e tij. Vetëm atëre mund të lullëzosh. Atë që ti i jep vetes, ai do jesh. Për më tepër mund të porositësh librin kudo që jeni në tërë botën, nga rafti magjik, kushton vetëm 12 euro ose 1200 lek të reja, dhe ndërmjet të rrjeteve sociale, dhe kush është në Tiranë, në Shqipëri, tek Pallati me Shigjeta, tek rafti magjik. Vendimi është juaj. Çdo mëngjes është mirë ta fillojmë dhe çdo mbrëmje me këtë ushtrim. Kam shkruar me hollësi si përdoren këto ushtrime, por sot, duke u ngritur nga gjumi, për herën e pastrojmë dhe energjinë negative. Sepse, pavarësisht se ne flejmë, nuk e dim me kë ndeshemi si shpirt në gjumë. Atëherë, 3 shumëzim 0, që do të thot prodhimi del zero dhe simbolizon anullimin e plot, unë merita ju do thoni emrin tuaj, mohoj dhe anulloj çdo lloj energjie negative apo tuaj që kam mbi vete dhe rreth meje. Lejoj vetëm dritën hyjnore që vjen drejt për drejt nga burimi i Zotit të pandryshueshëm. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Thuajni këtë ushtrim, përdoreni, në mëngjes, në darkë dhe sa herë ditën do shikoni që ndjeni të lodhur
dhimbje koke dhe të shikoni se ky ushtrim do të ndihmojë për të pastruar nga shumë energji negative. Kam dhënë përshkrimin në libër që të mos u mbasim kohë që të themi dhe ushtrimet e tjera. Ushtrimi i dytë, shumë i rëndësishëm, është balancimi i hormoneve dhe kimikateve të qelizave në trupin tonë. Për këtë ushtrim, e them, mbyllni sytë, merrni frymfellë 3 herë me hundë dhe nxirreni me gojë, qetësoni dhe pastaj bëj kërkesën. O krijuesi i gjithçkaje, kërkoj të bëhet balancimi i hormoneve dhe kimikateve në çdo qelizë të trupit tim, tani për të mirën time dhe të tjerëve. Kimikatet përfshin serotonin, dopaminë që janë aty për gjendjen tënde shpirtërore. Faleminderit. Dhe ta shpjegoj me sy të mbyllur, mund të imagjinosh veten tënde përpara ose kështu si je, mbi kokën tënde vjen një drita nga Zoti, drita e shpirtit tënd, e vërtet, dhe bën pastrimin e të gjithave energjive që nuk duhet jenë dhe bën balancimin dhe ekuilibrin e kimikateve në trupin tënd. Ka më tepër ollësira, mund ta lexoni. Ushtrimi i tretë është balancimi i trurit. Trurit të majtë dhe të djathtë, sepse që të dyja ata mund të balancohen. Më tepër mund të gjeni në libër, shpjegim. O krijuesi i gjithçkaje, jepet urdhri të bëhet tek unë merita, balancimi i trurit të majtë me trurin e djathtë, për të mirën time dhe të tjerëve. Faleminderit. Dhe kam dhënë dhe një ushtrim që mund ta gjeni në YouTube ose nëse kërkoni, mund ta përsëritim prap, që me mënyrën si mund të mbaj duart dhe t'i sjell në gjoks në mënyrë automatike të bëhet balancimi i trurit të majtë dhe të djathtë. Ushtrimi balancimi dhe ekuilibri i vetes të lartë, të trurit dhe të zemrës time. Është një ushtrim shumë i rëndësishëm që të jesh në ekuilibër dhe në balans. Këtu dua t'ju them se rastet shumë të rralla që unë nuk arrij të bëj në mëngjes këto ushtrime dhe nuk arrij t'i bëj, derisa t'i bëj, e ndjej veten si të shkurdisur, siç them unë. Ja shumë e rëndësishme për balancimin dhe ekuilibrin e gjendjes shpirtërore e trupit tënd në të gjitha anët. Provoje dhe më shkruaj për rezultatet. O krijuesi i gjithçkaje, jepet urdhri që të bëhet balancimi dhe ekuilibri i vetes të lartë, të trurit dhe të zemrës time në një vit të drejtë, për të mirën time dhe të tjerëve. Faleminderit. Dhe shpjegoj këtu si bëhet terapia me imagjinatën tënde, sille veten përpara, ose shikoj një dritë të bardhë që vjen nga qielli ose çfarë ngjyre që të vjen ty në ditën që të vjen, duke i sjell në një vit të drejtë të gjithë ato që ke kërkuar. Kjo dritë përfaqëson harmoninë dhe lidhjen e vetes tënde të lartë me trurin dhe zemrës. Kur këto të treja thon po në njëra tjetrën, atëherë ti je në ekuilibër. Ka shpjegime më të mëdha, mund ta provosh. Dhe tani jemi tek ushtrimi shumë i dashur për mua, tek synimi i ditës së sotme. Ky është më shumë i rëndësishëm për ta filluar ditën dhe për të vendosur qëllimin e saj, si dhe të javës, të muajit, të vitit apo jetës në tërësi. Kur vendos një qëllim për ditën, është si të kesh një busull, një GPS që të çon drejt asaj që dëshiron. Synimi është si një shigjet e gatshme për të goditur në qendër të shënjestës duke udhëhequr mes saktës. Mund ta shkruash, mund ta thuash si të vijë më kollaj për ty. Në këtë ushtrim mund të përfshihet besimi tënd tek Zoti, tek Krishti, te Shën Maria, universi, engjëllit apo kryeengjilit, ku të jesh ti. Për shembull, mund të thrasësh kryeengjill Mikail ose engjëllin tënd mbrojtës dhe të thuash: O krijuesi i gjithçkaje, engjëll dhe kryeengjill, këtu mund të përmendësh emrat e tyre, kërkon ndihmë